Përshëndetje nga unë e Jona. Sot do të prezantojmë një produkt tjetër nga brand i Aminas. Ai është sapuni gold me farë të Zezë. Kush një herë provon, me asgjë tjetër nuk e ndron. Është një produkt unik, me përpërje të kripa mineraleve, të varjave natyror dhe të farave të Zezë. Për të bërë një lëkurë tuajën sa më të shëndetshme, sa më të pastër dhe më të butë. Efektet përdorimit të këtij sapuni janë të mrekullueshme, është anti-akne, e zbut dhe e hidraton lëkurën tuaj, e pastron atë thellësisht dhe reagon qelizat e vdekura. Farë e Zezë që ndodhet brenda këtij sapuni të mrekullueshëm nga brendi Aminas e qetëson dhe pastron fytyrën tuaj, duke neutralizuar pH-n.